Kisha të sapun të vogla në përduar. Ja, ja, pa të sapun të vogla. Tërë sa i marrë. Keno të fje, mirë. Mirë, në përgjësi mirë. Jo, mirë, me marrë, mirë. Ah, ne që vim nga marrë, të kemi shumë vatë. Po mirë, oke, okay, no mirë, po... S'na erdhën fëmijët këtë radhë, na lam vetëm. E, po Amerika është largë, më i zonjë. Profesor... Kur do? Si kaluat me pushime. Po mirë, mara, oke, no mirë, si me pushime. Po juve? E, na nuk bëjmë pushime. Pa, në duhet bëni disa ditë pushim. Duhet. Keno, po, mosrin, hajde të t'jap një kafe, t'lu. Rofsh, falemderit. Rofsh, urdhëro librezat e dritave dhe t'ujt, i kam paguar, i kene regull të gjitha. Profesor, falemderit. Urdhon. Ta parkoj makinën? A, mirë do bësh. Meri, të nuk da mjetë e pak qenë sa të makinës. Po. Urdhëro, Keno. Falemderit. Falemderit juve. Po, më bin ke qike këshu, Keno, një kafe, një gotujt, partëm. Rofsh. Rovës, falemderit, njerë tjetër. Më bëjën keqë. Më që di që në këkeno. Këkeme, Meri. Po, djali ka dërguar disa mesaje. Qëfa thot? Qa thot? Justifikohet që nuk erdi dot me ne me pushime, se Amerika është largë, se ka shumë shpenzime, e rea tjetër që ka njojtur edhe një vajzë dhe ka vendosur të martohet, dhe ka nevoj për ne, për dasmon. Dhe kjo kinezja këtu është nusja jo në ardhshme. Ta nuk nga pysin farën. Thank you.
ajtë bënd të pushimet me ne. Kisha ardhur ta kishim parë, na ka marrë malli. Unë nuk e marrë vesh, qa djali kemi rritur ne, o kështu janë të tjerët, nuk e di. Jam largë, thotë. Po mirë, telefonat ekzistojnë? Ka telefona? Si gjithë të tjerët më meri. Nuk ka prirë djali ynë. Ika, po dakë, po. A, prit, një minutë, kam pregatitur diçka, ha? Kam përgati ca plaçka për Kenon. T'ja japësh, janë ca bluzat të duat që i hoqa. Jo. Ndo vjetë në ciklet nga unë. Ma mirë jepi ati. Mirë. Ti e di që unë kam të tjera marrëdhënie me atë. Atëherë jepi këtë telefonin. Telefon? Po. Po që duhet telefoni Kenos? Po të komunikoj me njerëzit e ti, më duket shumë i vetmuar. Na. Ika Meri, miru pafshim. Urdhëro, profesor? Qelsin e makinës. Si urdhon. Urdhëro. Faleminderit. Ju lutem. Natën e mirë. Natën e mirë. Vëroni, zonjë. Të kam pregatitur disa rroba, shpresoj shumë të të bëjmë. Rafsh, faleminderit. Miru pafsh.
Disa sa herë kemi thonë, kemi stërthën kinte këtë. Shiko tani, kurun... Po... Zotim, po, do të dje unë nga do të mirja vesh që do binte ajo bore malkuar që bërja atë ata që bëri. Nuk mundem, po të ju duhet më besoni që... Po atëre përse më bëni të njëtën pjetje, nuk... Po mirë, si të do mirë, si të doni juve, dakord, si të doni juve, dakord. Që t'u japë një përgjigje, po nuk e kanë gjetur asë përbeta përgjigje. Tanin që të themon, po ju bëni gjithmonë të njëtën pjotje ku ishe, si ishe, pëse si ishe. Tanin që të themon, tanin, më që mëndët, po pëse s'më zuri mua? Se po të isha unë aty do më kishte zënë mua, nuk do kishte zënë njëve, a do la kishte zënë të treve, nuk e di që farë të temë. Si të temë, si të uazë gjithë këtë që nuk uazë gjithë dotë, nuk ka mundësi. Jam i pa fuqishëm. Shë një që nuk varet në mua, po këto, kështu është jeta. Keno. Keno. Ah, Keno. Urdhëro, profesor. Si, e mirë. Keno. Desha pak atë numërin tonë të celularit, ta kem se ku i djetë, njërës dhe gjallë jemi. Po, nuk kam kartë, nuk kam marrë akoma. Si nuk e kartë, po pak më parë, me këpo frisë këti? Me ata që kam këto brënda me. Që më kërkojnë logari. Që më kujtojnë të kaluar. Profesor. Qërdo? Unë jam rritu në malësi. Kam pasur shtëpi. Një grua edhe një vajzë. Një ditë dimri që ishte shumë ftohtë, unë dola për të bërë dru. Nuk e kuptova se si ajo bore mallkuar. Rrëshqiti dhe rrafshoi gjithçka, shtëpinë, gruan. Edhe vajzë. Ato... më flasin nga erësira. Edhe unë... s'ka si të mos përgjigjem. Po me ato... mere vesh.
i zërit që kam këtu brenda me. Këti shti për. Këj më kërkon logari. Pse dole në atë moment për tru? Pse se pate o te këtë malkuar? Pse? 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 Po kështë fati njeri ju. Kjo është jeta, profesor. Ju më shikoni kështu që flas me vete edhe kujtoni se unë jam i çmendur. Po jo, unë i kam vënë re shikimet e njerëzve dhe ato më bestisin, më qetësojnë. Po, që kur ju më dhatë këtë, më shikojnë prapë që flasë. Po nuk tim gjë me kë flasë. Edhe pse flasë. Edhe s'kam për ta marrë vesh kur. Derë e shpisë time është e hapur për të. Njerëzit ka nevojë për njëri tjetërin. Rofsh, profesor. Ju falenderoj shumë. Ju këti bërë shumë për mua. Ti kryon ciklin e jetës tënde, duke ecur për krah atyre që ti do, dhe që janë gjithçkaja jote. Mbështetesh te këta, bëhesh mbështetje për ta, bëhesh bota për ta. E ata për ty, janë universi. Kushton shumë ti humbasësh me ndërgjegje, e aq më shumë për krah mirësisë, gjithmonë pa shqetone keqja, e pa mëshirshmja, e cila pat përgatitur ti merr të gjitha. Të vret në djenjat, të mërë frymën, të lë vetëm. Duhet të besoj se qëllimi i gjithë kësaj është të na bëjë të kuptojmë fundja se sa vlerë ka njeriu për njeriu. Them se pa të keqen në krah, s'mund ta kuptonim dot kurrë. Madje është kaq e domosdoshme, sidomos për të na bërë të kuptojmë potencialin e madh që kemi për të përmbushur misionin tonë. Të jetuarit, duke mos e përfillur atë. Nuk mund të humbasësh. S'mund të quesh një humbës kur rreth e përqark ka kaq shumë frymë, energji, dinamizëm. Mjafton të vështrosh, e ndoshta e gjen vetveten. E vërteta është se e keqja jeton për në kujdo, por e mira dita ktheja të në favorin tëndë. Thjesht, i jepi mundësinë vetes. Tolero të vërtetën tënde, të ndeshesh me të vërtetën e dikujt. Lëri hapësirë vetes ta pranosh thelbin e mbijetesës. Kur mbet gjithçka në jetë, fiton gjën më të madhe. Një jetë të re. Oh, you wanna see the party. Everybody come, really go. Yeah, I wanna see the party. Yeah, I wanna see the party.
Oh,